Dy ditë pasi pranoi se gënjeurat për vojë së punësimit dhe shkollimit në fushatën e tij për një vend në dhomën e përfaqësuesve, liçvënësi sapo zgjedhur nga New Yorku, republikani George Santos, po përballet me akuzat të reja për pretendimet e tij se ka trashëgimi hebraike. Ai na mashtroi dhe keq interpretoi trashëgiminë e tij. Në komentet publike dhe tek ne personalisht ai pretendonte se ishte hebre, thuhet në një reagim të koalicionit republikan hebraik. Grupi lëshoi këtë deklaratë një ditë pasi liçvënësi Santos i tha gazetës New York Post se ai kurrë nuk pretendoi se ishte hebre. Pavarësisht asaj që gazeta e cilësoi si mesazh të fushatës së tij në internet se nëna e tij është hebreje dhe se gjyshrit e tij arritën të shpëtonin nazistëve gjatë luftës së dytë botërore. Unë jam katolik. Kur mësova se familja ime nga ana e nënës kishte prejardhje hebraike, thash se jam hebre, citoi gazeta New York Post liçvënësin Santos. Udhëheqësit republikan të dhomës së përfaqësuesve kanë heshtur rreth këtij debati. Dy kolegët e tij republikan, Nick LaLotta dhe Anthony DeSposito, thanë se New Yorkezët, të cilët ata përfaqësojnë, janë të shqetësuar nga situata e krijuar. Por republikani Santos ka këmbgulur se polemikat e krijuara nuk do ta pengojnë atë të ketë sukses si liçvënës. Mëkati im është zbukurimi i CV-së sime. Më vjen keq, tha ai për New York Post. Ai hodhi poshtë komentet e bëra në një artikull të gazetës New York Times se ishte akuzuar për mashtrim në Brazil, pasi u kap duke lëshuar pagesa me një libër të vjedhur qeqesh. Zoti Santos mori detyrën e liçvënësit pasi mposhti në nëntor demokratin Robert Zimmerman.